Janë zhvilluar këtë të shtunë edhe zgjedhjet për krijimin e FRPD-s për njësinë administrative Buçimas në vazhdim të zgjedhjeve që po zhvillohen në të gjithë vendin për zgjedhjen -ve. e krerëve të FRPD-ve. Zgjedhjet për krijimin e FRPD-s Buçimas janë zhvilluar në zyrat e Partisë Demokratike Pogradec dhe kanë nisur pas orës 12 të drekës. Kanë qenë rreth 175 anëtar, të cilët do të marrin pjesë në këtë proces votimi për të zgjedhur mes dy kandidatëve Armando Brahos dhe Leonard Kuqos dy të rinjtë të cilët kanë zhvilluar dhe një sër takimesh për të rrëmbyer postin e kreut të FPD-s Buçimas. Procesi ka nisur i qetë dhe pa probleme ndërsa janë dhënë edhe direktivat se si do të votojë apo çfarë dokumentash duheshin. Ndërkohë, që në një udhëzim edhe të kreut të FPD-s së Shqipërisë Belind Kolliçi ishte kërkuar që të mos votojë me certifikata familjare për të shmangur abuzimet e mundshme. Procesi ka ecur i qetë për gati një orë, më pas janë raportuar edhe problemet e para për presione me qëlim që të votoj kandidati i preferuar një grupit të caktuar. Një raportimi t'il është bërë nga njëri prej garuesve Armando Braho, i cili për këtë ka njoftuar edhe kreune e fërpëdës Belin Këliqi. Procesi ka përfunduar rrethorës 2 e pak minuta dhe në bazë të votave ka rezultuar fitues Leonard Kuqo. Ndërkohë që në ditët në vazhdim do të votojt edhe për të tjerë dretues të fërpëdës në të gjitha njësit, nërsa gara për pogradecin, pritet të zhvillohet pas 2 avësh, ku kandidat të mundshëm pritet të jenë Genti dhe Eridion Maçolli.